Drejtoria Arsimore Rajonale e Durrësit ka organizuar një takim me maturantë të fondit të ekselencës së këtij viti. Me përfundimin e sezonit të provimeve të maturës shtetërore, 20 maturantët më të mirë, të cilët janë vlerësuar në të gjitha lëndët vetëm me notën 10, janë bërë pjesë e kësaj ceremonie ku janë vlerësuar me certifikata për arritjet e tyre. Veprimtaria u zhvillua në shtetitorën bregdetare dhe ishte konceptuar me ngjyra festive, duke ndërthurur këngë valle të interpretuara nga vetë të rinjtë e talentuar. Në këtë takim ka përshëndetur edhe drejtoresha e drejtorisë arsimore rajonale, e cila ka falendëruar maturantët e fondit të ekselencës për kurorëzimin e arritjeve të përbashkëta në fushën e dijes, si edhe ka folur për punën që duhet bëhet në të ardhmen në Durrës për edukimin e brezit të ri me dije shkencore bashkohore. Ne jemi të gjithë këtu për të ndërtuar dhe për të nderuar më të mirë dhe më të mirëve si modele të suksesshme, ku meritokracia dhe arritjet pozitive cilësohen vlerat qëndrueshme të përjetshme. Me punën tuaj të palodhur, ju keni projektuar të ardhmen e sigurt, duke lumturuar familjet, mësuesit, e duke qenë dhe kuror në kryet e qytetit tonë të lashtë bregdetar. Ju sot qëndroni në këtë piedestal dhe ndisni flakën e dijes të gjithë së bashku, flak e lënë me amanet nga të parët tanë, për ta mbajtur dhe trashëguar atë në brezat që vijnë, ashtu si dikur mbretreshat e ut, mbretresh e ujrave të Adriatikut, e mbronte atë për qindra dhe mijëra vjet dhe pasuesit e saj për breza që do të vinin. Sot në këtë ditë, të gjithë festojmë. Festojmë maturantët të cilët tashmë përgatiten për angazhime të reja. Festojmë prindit për fëmijët e tyre, mbyllën me sukses një kapitull në librin e tyre të jetës dhe do të hapin një të ri. Durrësi gjithnjëherë është dalluar për arritjen e rezultateve të mira në provimet e maturës shtetërore.